Pse po ikin shqiptarët nga një vënd që nuk ka as luft civile e as konflikt armatosur? Pse vetëm për 6 mujori në 2 të 2022-shit kanë emigruar dhe kanë kërkuar azil mbi 5.000 shqiptarë? Pse të rinjë të shkojnë për të kërkuar një jetë tjetër në Mbretërinë e Bashkuar, në Gjermani, në Europë? Apo ikin si shtot qeveria se Gjermania është e plakur e po e rinojmë duke plakur Shqiprin? Apo mos valë këta mira të rinjë që janë larguar nga viti 2015 e këtej, po ikin sepse në këtë vënd shohin korupcionin, që ha, që pi, që fleme qeverin çdo ditë? Sepse janë shqiptarë që shohin se si këtu konkurenca e tregu i lirë nuk ekziston, se mobiliteti social është një realitet ndaluar, janë qytetarë që nuk shohin shpresë, se e kuptojnë që janë sklever të një oligarkie që nuk ofron më asgjë. Janë qytetarë të një shteti që ligjin nuk e zbaton për të fortin, po e zbaton për doptin, për atë që ndërton kulla, nuk e zbaton e për atë të avlis sigurisht që përfundon burg. Ikin sepse qeveria në radhë pare, ky parlament së dyty, e politika në përgjithësi nuk ofron e nuk jep shpresë. E kemi kthyer shpresën në një rreng që na kthen pas në kohë, të njëjtët emra, të njëjtat premtime, e njëjta fabul. Shqiptarët nuk janë budallënj.